Lëvizja vetëvendosje e Ferizajt ka mbajtur sot një konferencë për media në të cilën ka shprehur qëndrimin e kësaj partie për mbarvajtjen e aktiviteteve komunale për nder të 150 vjetorit të qytetit. E para kësaj partie, Fatbardha Zoga i Reka tha se qytetarët nuk do t'i mbajnë mend gjatë këto aktivitete, pasi sipas tyre nuk pati investime në shëndetësi e aktivitetet kulturore nuk e patën shkëlqimin e duhur. Ky përvjetor jubilar është shënuar duke vendosur në makinat e QMF-ve stikerat me logon e 150 vjetorit dhe duke shpërndar mirënjohje për punonjësit shëndetësor. Pa ndonjë investim madhor që siguron mirëqenje dhe shërbime shëndetësore cilësore për qytetarët. Më thoni, sa jetë gjata janë ca letra me tituj mirënjohje që mund të ketë nderuar 10 individ. Apo më falni, qytetarët e Ferizajt do të mbajnë mend këtë vit për skandalin e drejtorit të shëndetësisë, Zotit Kemal Lemini, i cili duhet të ja përgjegjësi mbi të gjitha para komuniteteve pakic që u keqpërdori kuotën e regjistrimit në shkollimin universitar pikërisht për interesat të tija private. Por qytetarët Ferizajas do të kujtojnë për herë këtë vit të investimit të qeverisë Kurti, fillimin e ndërtimit të QKMF-s në këtë vit jubilar. Tre organizime kulturore artistike që u organizuan në nëmbrellën e 150 vjetorit. Koncertin e Trix, në 50 vjetorin e krijimit të këtij grupi të mrekullueshëm të muzikës e rock në Kosovë. E para, grupi ka festu 49 vjetorin e krijimit, por hatri agimit duhet ta festojë një vit më parë 50 vjetorin, vërtet paradoksale. U kënaqëm me muzikën e bukur në këtë koncert, por dhimbja është e paspigueshme kur edhe kaq vite pas çlirimit të Ferizajt i mungon atij një sallë koncertesh ku zëri i bukur i këngëtarëve dhe këngëtareve vinte si klithm tek spektatori. Apo, më falni, ne jemi qytet metropol europian, sepse po ndërtojmë nën kalime vite e vite me radhë. Festivali i teatrove në Ferizaj, që shënoi vitin e 53 të ekzistencës. Një festival ikonik, mund të themi lirisht. Por që qeverisja lokale e shfrytëzoi për të sulmuar qeverin Kurti, me që rast u mundua të vëjë në lajthitje artistët e mifilt Ferizajas, me Ministrinë e Kulturës dhe konkretisht Ministrin Çeku, i cili, me argumente gjatë një diskutimi publik i thirrur pikrisht nga drejtuesit e festivalit, u afaktoi se proceduralisht u pamundësua financimi i festivalit e që po ashtu me vendimin e Ministrisë së Kulturës, ky festival hyri në mbrojtje të trashëgimisë shpirtërore. Edhe përkundër këtij fakti, festivali si çdo herë shkëlqeu fal punës dhe angazhimit të artistëve drejtues, gjë që neve si qytetarë na bën shumë krenar. Përveç këtyre fushave, nuk pati investime në arsimin ngjashëm as blegtorëve e bletarëve nuk ju mundsua prania e vëmendja në këto aktivitete, teksa e krahason qeverisjen lokale me atë qendrore. Asnjë investim në arsim në këtë vit jubilar nga qeverisja lokale. Asnjë aktivitet për të mbajtë mend e për t'u përcjellë brezave si shenjë 150 vjetorit. Viti jubilar do të mbahet mend si viti i parë që shkollarët ulën në bankat shkollore fiks më 1 shtator e që në mbamendjen e secilit nga ne është ditë e shënuar. Kishin harruar mësimdhënësit dhe nxënësit se si fillohet viti shkollor në këtë datë, herë si pasojë e pandemisë e herë si vegël e interesave politike të orkestruara nga sindikata. Pse bujku i fshatrave të thella, blektori e bletari i pjesës rurale të Ferizajt, nuk është meritor për zhvillimin e qytetit të Ferizajt, që të ndërrohet në këtë përvjetor. Por as këtë kategori të qytetarit nuk e harroi qeveria Kurti, duke i subvencionuar në nivelin më të lartë të përkrahjes. Lidhur me këtë çështje, Komuna Ferizajt nuk ka pranuar të prononcohet për media.